Mëngjesin e kësaj të premtere, kryet socialisti Edi Rama thirri në selit rituesit e qarqeve. Diskutimet ishin vetëm për situatën brenda Partisë Socialiste si dhe përgatitjet për zgjedhjet e reja. Në 10 dhe 11 maj, Partia Socialiste do të votojë për delegatë të rinj të Kongresit, ndërsa një ditë më pas kreu i qeverisë Edi Rama do të nisë turin e takimeve me shqiptarët në Europë. Ndërsa e parë do të jetë në Athinë ku kryet socialisti Rama pritet të takojë shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në shtetin fqinj. Dy javë më pas, 26 maj, kryeministri do të udhtojë drejt Milanos në 2 qershor në Londër, ndërsa në 16 qershor në Gjermani. Një tjetër proces i rëndësishëm për Partinë Socialiste është antarësimet e reja që sipas kryes socialistit Rama duhet të shkojnë deri në 50.000. Në muajin qershor pritet edhe mbledhja e Kongresit të Partisë Socialiste, organit më të lartë vendimarrës në parti. Nga ky kongres do të dalë asamblea e re e partisë dhe më pas në një mbledhje të asamblesë së re do të zgjidhet dhe kryesia e kësaj force politike.